si pas konfirmimit të fundit, do të dhe para mbrin sot, në dark, dhe do të vazhdojnë me faza, ndërkohë që jemi shumë afër një marrëveshje përfundimtare me AstraZeneca. Do vazhdojmë me mjekët dhe me infermierët, pa tjetër, sepse janë ata që kanë radhën parët, dhe paralelisht do fillojmë edhe me më të moshuarit.